O tabela. O tabela ime e preferuar që sinjalizon filloj me bërmat e javës. Mezi po pres të shikoj. O Bedrisi, si e kalon? Votove gjë? As ju nuk votuat? As një këtu? Te ty lan nuk kam besim të plot. Me të vërtetën o Luli unë ja kam dhënë Marios. E dëgjuat, ky nuk e ka çuar votën dëm. Ete të ngjis një pull magjike ty e kam bërë vet. Gjithë tjerët që se kam pullën do janë sa krau, kur di unë. E dini për çfarë është kjo pulla? Kjo këtu largon gjindet. Është për syrin e keq, magjinë e zezë dhe në fund edhe ata të tatimeve po hyn brenda do shkrin. Funksionon më mirë se hudrat e vampirëve. Mondi ta ngjita vllai. Ja, edhe një jetë tjetër që shpëtuam sot këtu në Librazh. Jemi në peqin, ore. A, në peqin. Pse mundi peqin jo tjeti?